faktime Adnan Merovcin përkrahet nga ujë rrugove dhe medika. Shikues të nderuar, mirë se erdhët në emisionin e radhës Fakte. E dini që në këto paraqitjet e mira fillestare, zakonisht i prezentoj temat, i prezentoj protagonistët, materialit që kanë më dhonë. Dhe zakonisht, po them që e kem një personalitet të rëndësishëm. E po tash, në mesin e të rëndësishme, ka dhe të tilë që janë më të rëndësishme, ka ndër më të rëndësishme. Dhe definitivisht, ky personalitet i sodit, që do të nashoqërojnë këtë emision, është i pari. Skender Zoga, ju lind 15 janar 1950, në Ladros të komunës Malisheves, është bire i prindve Shaban Jashar Zogaj dhe Qamile Zogaj. Baba Shaban ishte autoritet i madh dhe njeri i devotshëm i kohës. Ai ka mbaruar studimet për gjuhë dhe letërsi Shqipe në Prishtinë. Punën e ka nisur si mësimdhënës i gjuhës Shqipe në shkollën fillore të Caralukës dhe në gjimnazin e Malisheves në vitet 1974. Pas kësaj, përkushtohet gazetaris dhe ka punuar gazetari redaktor në gazetën e studentëve Bota e Re, Rilindja, Revista Ushtarake dhe Bota Sot. Krahas gazetaris merret edhe me publicistik e letërsi dhe është autori mbi 18 librave me prozë e poezi. Që nga demonstratat e vitit 1968 është vazhdimisht implikuar në lëvizjen politik të grupeve intelektualve djathtëse. Jo rastësisht, prandaj është veteran i Lidhjes Demokratike të Kosovës, e themelues dhe kryetari degës së parë të kësaj partie në fushë Kosovë. Me bekimin e prezidentit Rugova, Skenderi, në fillim të vitit 1993 ka shkuar në Shqipëri dhe ka qenë përfaqësues i zyrës së Republikës Kosovës në Tiranë. Më vonë, këshilltar për informim i ministrit të mbrojtjes së Republikës Kosovës, kolonel Ahmet Krasniqit, ndërsa pas përfundimit luftës në zgjedhjet e para të lira dhe demokratike në Kosovë, zgjidhet me mandat të dyfisht dy herë radhazi, do me thonë, kryetari komunës së fush Kosovës. Karrierën politike e ka mbyllur në vitin 2010 si këshilltar politik në Ministrinë e Pushtetit Lokal të Republikës së Kosovës. Skenda jeton në fush Kosovë dhe ushtron punën e tij profesionale si shkrimtar i lirë dhe publicist i pavarur. Është familjar i përkushtuar dhe me bashkëshortën në zonjën Mirushe kanë 3 djem, Fatosin, Drilonin dhe Dritrojin. Ata tani janë 3 djem të mbarë dhe të gjithë të realizuar në profesionet e veta. Skenda, miku i mingusht dhe zonja e ti Mirusha, tani janë edhe gjyshër me nipat, embesat dhe ata, Dea, Drini, Era, Arti, Eriku dhe Lisa. Skender Zogaj është ndër të rallët që ka vlerësuar, adhuruar dhe smuar dietarin Ibrahim Rugova, duke i ndajur besnik dhe lojal figurës së tij edhe sot kur po flasim. Në fund them se te Skenderi takohet lojaliteti, besnikëria, patriotizmi, ndershmëria, atë dhe dashuria dhe intelektualiteti i manifestuar duke kontribuar për Kosovën dhe Shqiptarin. Sot, Skender, ne kemi musafir në studio. Skender, mirë se erdhe. Ajde urna. Mirë se gjeta. Aje si e, Jaron jam. Nderet. Si e? Mirë. E, mirë. Mirë, falem derit. Ajde urna, që ullu dhe rato. Skender, aje si e? Mirë, falem derit. Mujdole. Erda mirë, se erda dhe me gzim. Me qenë se emisioni Fakt tashmë është një fakt i gjithneve në familje tona. Edhe le ta nisim me atë me një përgëzim të madh për punën që ke bërë dhe që po bën. Faleminderit edhe që më ke ftuar që jam sot me ty. Ka emni Skender. Emni mos ngjitur në burgun e Prishtinës në vitin 1950, kur im at ndodhen hetime dhe unë kisha lindur në fshat në Ladros. I lajmërojnë që të ka lehtë djalë dhe si që ishin shqiptarët atëherë dhe sot, dëshira për ta pasur një Skënderbe në shtëpi, doli emni në burg që t'jam Skender dhe nën është e bukur, sëpse është qanja maj mirë e im atë kur në rante është ta një jetë të re dhe normalisht me personajët të reja. Kështu që em një jem rjedh nga burgu i Prishtinës dhe kujtoj që ka përmbushur dishka të familjes time. Në fakt, ky shumë motivi thellë dhe simbolike madhe. Une në hyrje vetëm e thash se
Baba Shaban ka qenë vetëm i devotshëm dhe një njeri me autoritet. Ai ka pas edhe pas luftës dytë botënore poste, funksione, le të themi shtetërore, lokale. Po, im atë ishte kryetari i komunës në Banjë në vitin 1949. Dhe një herë është kandidat për Këshillin Krajnor Popullor. Mirë po, në atë kohë kishte edhe një shok tepër të mirë, dhe ajo është Rifat Berisha, një patriot i madh, në fakt kryetari i Frontit Popullor të Kosovës, i cili ne me 1949 bien ndesh me pikpamjet të vendit dhe vritet. Pas vrasjes së tij, normalisht atë është thosh dashur që të jenë edhe sakrifica e njerëzve rreth tij, dhe i matë si shokem i kiti, është akuzuar se ka qenë antari bandës armatosër të Rifat Berishës, ka marë 5 vjetë burg, ja ka njës pak në Golja Tokë, pas e kam rinë në Mitrovicë Sremit dhe ka përfunduar në Nish. Djali ti, dy mandate zgjedhet me votën e lirë demokratike kryetari Fush Kosovës. Kjo një nxajshmëri, apo një rastësi, apo qysh më ne spjegon këtë fakt? Jemi sinqert, gjithçka është rastësishme pranimin ime në politikë. Fillon nga vitet kur unë kam qenë gazetar në Rilindje, fillon ndoshta prej përpjekjeve të para për të qenë një emër pak a shumë injor, sepse ëndra e po kthena prapë te baba im, i cili ëndra të cilët ishte që të ketë shtëpia jonë në dikën që pak një farë gjysëm intelektuali, arsimin dhe informimin e kishte në qef, sepse ka qenë lexues deri në ditën e fundit ka qenë lexues i Rilindjes. Dhe kështu që unë kur janisa të jem mësues në Carallog dhe në Malishev, fillova të shkruaj prej terrenit, mora pak e emër në atë kohë, arrita deri në botën e re të studentëve, pastaj edhe në Rilindje dhe më thonë u kriju një farë standardi i mirë. Mirë, po të jemi sinqertë, gjithmonë deri më thonë deri në vitet 81-2 ka qenë një farë frigë e mrençme imja, sepse gjithmonë jam friguar që dikush do të më kthehet dhe do të thotë jo i biri këtij e tjerë, sepse ishte në kohën atë të tilla, po mbijetova dhe kur ndodhen kthesat e mëdha të fuqishme të demokracisë, valet e para, më thonë, normalisht se isha kurështar që t'jem dikun apër të e njoftë matë madhin ton, Ibrahim Rugovën, më thonë, që cili po të fatin që ta kem recenzen të libri tim të parë, dhe aty fillova ta njohë më mirë. Isha kurështar dhe shoket e me që të din në fillet që nga apelit 215-ve, kur isha dhe njërën për nënshkruzve të ati apelit, në pakt fillova të mendoj se unë do të inkuadrohem në veprimtarit që po fisil të kohë. Kështu, ndodhi pastaj dhe të formimi Lizë Demokratike dhe atë ditë e sot meta januar ka politika. Skender, një për një mi arsynove, se të kom thirë është edhe Fush Kosova. Unë e kam në kuadrë të emisionit fakle, një cikl emisionish nga tereni, ku për komunat ndryshme flasim për periudës 1989 dhe 99. Ti je iniciatori i parë, themeluesi i degës së Fush Kosovës. Deri në vitin 93, pastaj e thash në hyrje që ke shku në Shqipëri. Tani, a mundesh ta kujtosh atë kohë dhe me sa diune, Fush Kosova është dega e parë e formuar dhe e zyrtarizuar në qendër, në Shoqatën e Shkrimtarëve të Kosovës, ku ke ardhur personalisht aty dhe më kujtohet koha dhe momenti kur i ardhur. Po, Adnan, është diçka për mua e jashtë zakonshme, sepse me 23 vjetor, 89, kur u kurorzua fitoria e madhe e formimit Lizë Demokratike të Kosovës, e din brezim, ishim tepër të entuziazmuar dhe të gjithë ishim një farë lloj do herojnë që përpiqeshim të rrethojmë krye herojnë. Të gjithë vraponim që të bëjmë një farë pune. Ndodhi formimi Lizë Demokratike të Kosovës, dhe duke qenë në grupin e Rilindjes, gazetarëve të Rilindjes, isha informuar mirë dhe e di që me njëherë mashtë asaj është shtruar pyetja çka tash më të tje, sepse qendra u formua, Lidha Demokratike u formua, bëm liderin ton, po normalisht se ishte vetëm fillimi. Dhe me Jusuf Bugjovin, me Mehmet Krajën, Ibrahim Berishën dhe grupin e gazetarëve të Rilindjes, fillom ta diskutojmë të çështje dhe kurreshtja, thëm, isha një farë, nuk e dija, a jam unë ai personi i duhur, në fakt, po isha i gatshëm që atë sakrificë ta marrë. Dhe duke qenë në Fush Kosovë, duke shumë atraktive që aty kisha një bindje që nëse aty arrim pak sukses, do më thonë në Kosovë, pas të do tjetë ndrysh. Dhe heqë më larkë që me 27 vjetë orë, do më thonë, më njëherë masë asoj,
erda në fush Kosovë, grumbullova një grup të shokësh, majtëm një mledhje, gjysëm të msheft në salën në lokal të hekurudhave të Kosovës, me një grup aktivistësh të devotshëm, dhe aty shpet e shpet vendosëm që ta formojmë degën e LDK-s në fush Kosovë. Me 27 u biseduam, me 6 janar u të ubuam sërish, dhe marrëm vendimin e prerë. Mirë, po para se të formohet, gjithmonë kishim një plik se mos po bëjmë skandale për qendrën, sepse ishte problemi me gjithatë çka do të ndodhet me në Prishtinë. U ktheva unë në qendër dhe i thash Jusuf Bugjovit kështu, ne kemi vendos. Edhe thash, nuk e di po si më të tje. Atëherë than, a mundesh me pruni sa si të njerëzve do që të merrem me vesh në qendër? Thash po. U kthim në fush Kosovë, sa më mend dikon 80 veta kemi shkuar në shoqatën e shkrimtarëve atë në lokalet tona dhe aty më thonë, e pa dhe Jusufi, e pa në që është një seriozitet. Qështë e vërteta, aty për njëherë kemi nisë me mëndu kush. Unë kam qenë i deri në ato momente interesuar që gjajmë një kryetar të degës LDK-s fush Kosovë, ta formojmë dhe unë, dhe më thonë, të jemë kthejnë atë punët e mija në rilindje. Mirë po, në fakt, Jusufi në atë të bëmë sinjalizoj, se nisën më forë, të në shikon, në thasë, këndirin e keni aty dhe na e dojme, më thonë, e dha një dishka prioritare, sepse mu fush Kosova nuk më njifte shumë, më njifte si jamën si gazetar, po jo ga dishmanin tim. Edhe aty vendosëm u këthy, në pakt me 15 janar, na e kemi formu degën në fush Kosova. Atë kujtohen njerës të parë që i ke pasë për rreth? Grupin iniciativ ka qenë tash i ndjeri, i merë sfarqa një personalitet, ka punu në Hekurudh, një personalitet jashtë zakonshëm, të është dëshmor. Pastaj ka qenë Melati Trëmkolli, Borim Berisha, Sabitu Kolli, kanë qenë Muharrem Ismaili, kanë qenë Shaib Trnava, një ekip njërëzë shumë serë, Daud Bogujevci, një personalitet i jashtë zakonshëm, i arësimit të fush Kosovë, një personi cili, kur ka qenë Miloševiqi në fush Kosovë, i vetëmi qytetari Kosovë që i ka dollë dhe i ka thonë Miloševiqi, kështu nuk ta qetë me ne. Dhe ajo në nëzistë që të vazhdojmë atë tje. Pastaj me 16 në komunikum kryesinë e parë, në të cilën unë dola si kryetari i degës. U keni majtë atë takim të parin, inicusin e kemi majtë në salën e një lokal të Hekurudhës, të salën e Hekurudhës në qendrë në fush Kosovës. Dhjetë që Hekurudha i menagjohi për pushtusit në atë kohë, nuk keni pasë kurajo. Ka pasë shumë shqiptarë aty, kanë pasë dhe kanë pasë zyret e veta. Me mërë sfaqat, është dëshmorë, e kështë e një këthin të vetën, zyrat e vetë, dhe na imi shku gati njerë si qytetarë, po imi pas të kemi bisedu për lidhën demokratike. Po e para më ledhje për nismë atë tje ka qenë Hekurudha. Pas taj ku ishte Selia? Pas taj e dyta, shku normalisht e në atë kohë ishte fush Kosova, në të anë e blokuar, sepse ishte bozhuri, që ata famë keqe, dhe më ledhët e para, një 6 mujtë e parë, të gjitha më ledhët, gjitha aktivitetit i kam bajtë në shtëpin time. Aty ka qenë zyra e parë. Dhe më thonë, në shtëpin tonë dhe private, në shtëpin time private, ka qenë Selia e parë, e degës dhe kësë në fushkës. Selia e parë, e takimeve të lidhës demokratike të degës, edhe formimi, dhe më thonë, ka qenë shtëpin time. Me të thonë drejten, tash përhumbi pak modestin, për mu në ato momente nuk e di pse si, po për mu ka qenë vetvetja dhe familia ime ka qenë zero, nga friga e madhe që mund të mendohet njerëzve rreth meje diçka, dhe ajo do të ishte katastrofike pastaj për mua, sepse të i ke futë në një shteg kur s'mundesh më mbrojt. Prandaj, fillimet kam qenë shumë i lumtur që ka ndodhur në shtëpinë time. Në ndërkohë, duhet ta përmend sot, Destan Begaj, një punëtor, një australis, ishte kthyer nga Australia, një njeri jashtëzakonshëm, një gatshëm për të sakrifikuar shumë, më vjen edhe më thëtë, shiko, ure, kështë një shtëpit mirë, edhe një objekt që kështë bërë për dyqan, edhe më thëtë, une jam i gatshëm të valëshoj për zgjyre objektin tim. Po ne në atë kohë, ti, me din, më thonë, nuk ishëm asë mjetë shumë, asë nuk, më thonë, po e thonë, unë po, asë një sënë, mu nuk më dohë, të më veshë, po du më javëshu nëse ju i nëjtë interesu. Po, po, edhe na, u futëm në objektin e ti, ka qenë atëra jo vendimi i partis, regjistrimit partis, morëm edhe një portret i Ibrahim Rugovës, vendosëm në një zyrë dhe një si zyrë e parë në Kosovë. Në fakt, mas degës parë, ne jemi edhe të paret që arritëm të kemi zyrën e parë të Lidhës Demokratike. Skënder, krahas Lidhës Demokratike, që do të lasim dhe do të azbërthejmë punën e aktivitetin, formohen, dhe me thonë, ka qenë edhe sindikata pavarur, këshili për mbrojtjen e drejta dhe lirive të njeriut, shoqatat ndryshme si Bëmirë se Nana Tereze tjera. Në këtë kohë formohet dega e shoqatës Nana Tereze Bëmirë se. Dhe në këtë manifestim që u bo në Lismir shkollën në filore, aty kam shku unë dhe kam bo gjirimin e këti manifestimi
që është unik dhe i papom, është material ekskluziv. Materiali në vazhdim. Andaj lutën musafirët që së bashku me mikë pritësit
të zërë vëndet ku do t'i urdhrojnë ata. Ju falem nërët për punimet dhe miro bosh. Në këtë të drejtë ju quaj dasmorë të liris, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje. Në rrët një dhëmë të për atë që keni kërkuar neve. Në përshëndes të gjithve, njerit posaçërisht shokun nga Slovenia i cili ndoshta në sigurisht këtë fshat vjen për parë, do të mundohemi sa të mund të gjejmë një gjuhë për bashkët, të mbajmë një bisedë kështu që është edhe më së nevojshme edhe për bashkëtarët, edhe për mosafirët. O, da se po më shumë se bashkëminë këtu. Ne kemë kryetarin e Lirës Demokratike, cili është në mënyrë simbol i vullnetit të gjithë popullit. Çdo respekt në drejtë. E falenderoj zën Handi për këtë mirë pritje kasht në grot, kasht të ofër, si të ishim mit t'i konaku, bit këti e bia t'i konaku. Skender, çka do të thot lidhje demokratike me 16 janar 1990? Adnan Dega LDK-s në fushë Kosovë është nisur krejt me shqetësime, me frikë, pastaj mërënda një kohë shumë qkurt ka qenë strumbullari i gjitha zhvillimeve të mundshme. Në fakt, në Degën LDK-s kanë qenë gjitha problemet e mundshme prej individit dheri të një kolektivitet dhe paralelisht me ardhjen kanë qenë edhe deponimi i një besimi dhe i një qëndrimi që ne qëndrojmë mrapa jush. Në fakt, i gjithë opinioni ka qenë mrenda Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe letëm lejohet të bëjnë një krasim. Shumë ma autoritativ, shumë ma i fuqishëm, shumë ma vendime kam qenë në vitin 1991-92 në Lidhjen Demokratike të Kosovës si kryetari Degës LDK-s, se sa mas luftës kryetar komune, sepse normalisht kërkesat bëhen ma e të regjene. E përmendit formimin e strukturave të ndryshme. Ne, pas zyres, pas Degës, Pushë Kosova është e para, që ka krijuar dhe qeverinë e parë lokale, komunale, me propozimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të disa nga njerëzve për resorët e caktume, në këshilltarët e komunës, ish këshilltarët e sistemit, e kanë, ne jemi shku në gjithmonë, jemi përpjek me qenë në vijen ligjore mirë, më tonë me pas një kontinuitet, pambarësisht që ishte një regjimi skaluarës, po ishin shqiptarët në komunën dhe e bëm një kërkes që të ne pranojnë qeverin, më thonë, kalimin e një qeverie, ishë qeverie në qeverin tonin. Edhe ata aprovuan dhe ne formuam qeverinin e parë, cilën ishin me gjithë sektoret e caktu për ekonomi, për arsim, për shemë dhe për arsim, du të përmendi pa tjetër, Bajram Islamin, një njëri që ka sakrifikuar me dëvërtet shumë sepse në atë kohë shkolla, dalësh në sipërfaqet, përpiqesh me organizu shkollën shqipe në Pushë Kosovë, në më thonë, në cilën ka qenë vështirë shkolla shqipe me funksionuar dhe kur kanë qenë rrethonat e tjera më favorshme, në më thonë, po kreç ka kjo, mra pasaj kanë qëndru qytetarët tanë me të vërtet të jashtë zakonshëm, me gjithë shka. Kështu që edhe kur donin të krijojnë afër strukture tjetër, nuk e bënin askush, do të thonë, po zëm Partia Fshatare e Kosovës, kur është themeluar kanë ardhur te ne. Po dojna me themelu Partinë Fshatare, do unë mbrapoja në qendër që po bënin një, në vërtet, shkojsha me pyqë ka pëndodh, Zoti Rogova, thështë e, o, s'kjend, bënit që shdojnë një atje tontjen edhe ata, më thonë, edhe ne për shemë kemi qenë gati iniciator edhe formimin të degve të partive të tjera. Po është rast shumë serios, ajo që përmendet me shoqja tonë Nëna Terezë, sepse ishte koha kur njerëzit dilin nga puna, kur çështet ekonomike rron, kur njerëzit filluan me qenë ngushtë, edhe duhej pa tjetër që të kishim një strukturë që merret direkt me atë dhe në fakt ishte edhe ikje nga përgjegjësia politike sepse Lidha Demokratike mund të akuzoj pastaj që merret me gjëra që s'duaj. Shoqata Nëna Terezë se ka qenë, më thon, po ashtu me një grup njerëzve të fuqishëm. Jo, pas keni qenë në Lismir, po ka qenë një fitore e madhe, kur është themeluar ajo, dhe ka funksionuar mirë.
ma kujtove, pastaj atë ndaj, mas formimit në odat e Lismirit dhe të Ratinës, se ne kemi mëjtë mledhët edhe në për odat ndryshme. Po e zonë, mune tash janë personalitetet gjallë, po gjithë elita e profesorëve dhe intelektualve të Kosovës ka qenë e qudeshme që në fushë Kosovë nuk kanë pritën dyherë, mi e thonë ejani, më thonë kanë ardhë, kanë mëjtë ligjerata edhe e bonë shumë serioze ata aktivitet atje. Shto që po, shoqata në Nëntërez, më thonë, më përmend dhe me thonë drejt pak me emocionuat, sepse atër është, kur ndodhi edhe jo qytetarët veç filluan me fitu një besim të madhë edhe jak mita, dritë shpirti tash për atër. O që ishte qenë, kryetari shoqatë. Po, shumë aktiv dhe ka qenë një personalitet i jashtë zakonshëm që në ka ndimu shumë dhe ka qenë shumë afër nesh. Në fakt, ndegale dhe kësë gjdo kërkes që ka ofrua shoqatës në Nëntërez në qendër, ne kemi realizuar. Skënder, për shkak të publikut që ta sqarojmë, u formul dega lidhës demokratike, u majtë këshilli i Nicus, mandej është majtë kuvendi i parës zgjedhor, dhe janë kriju edhe disa institucionet tjera, si përmendën këshilli e këtë. Dhe në kuadër të krejtë kësaj, është formu, dhe me thonë, këshilli ekzekutiv komunal, ku për digasteret në rëshme kanë qenë, kryet këci këshili ka qenë Zoti Burim Berisha, apo jo? Po, kryetar. Lau i Ibrahim Berishës, i cili aso kohë ishte ndër iniciatorët e themelimit në qendër. Qysh koordinoheshit ju, se the që ka pas sektor të arsimit në kuadër, sektor të shëndetësis, të solidaritet, po dhe LDK-ja ka pas komisionet e veta, komision për informim, për shëndetësi, për qysh keni koegzistu bashkë, edhe pse si njerë, si qëllim, si kauze, keni pas njëjtën, por qysh ka funksionu që kjo? Lidha Demokratike e Kosovës, po ashtu kemi ndjek modelin e qendrës për çdo javë, të gjitha nëndegët kanë raportuar për çështjet që më të rëndësishme që kanë pasur në teren. Gjithashtu, me themelimin e qeverisë, gjithë sektorët kanë raportuar, edhe them nuk tash duket anormale ajo, po ajo ka qenë më shumë marrëvesh, nuk ka qenë veç autoriteti lidhës demokratike, shkojmë te lidha demokratike, po autoriteti gjithsesi. Po ishte edhe qendra ku mund të merreshin vendimet për bashkët. Ana kemi qenë, jam i bindur, qendra më unike, asnjë vendim, asë një vendim nuk është marrë pa konsensus plot. Dë, të gjitha zgjedhjet janë bërë me votat mshefta dhe me zgjedhjet, dhe me thonë, të një vullnetit të gjërë. Një pak nëci, më i vogël, vetë personi ka thonë unë po largona. Po e zonë, do të apërmendë sot këto, në kuvendin e parë të degës e LDK-së në fushë Kosovë, që a muajtë në atërësh në Slatin të madhe, kemi hynë votim me votat mshefta. U është muajtë? Në Slatin, në Shtëpinë e Kulturës, në salë. Me thonë, atje kishim improvizuar, se tash duket që shkun, kemi improvizuar një program kulturartistik, kënë që ajë, do vjërshë dhe tjera, dhe ne kemi shruzërasin me muajtë edhe kuvendin, edhe ishin me improvizimet, gjitha këtë sen. Edhe po e bukra kësaj është që mas votimit dolin rezultatit dhe me lëdhe të mkolli kishte fituar një vot më shumëson. Dhe në atë kuvend? Në kuvendin e parë. Që i bje se ajo duhet të ishte kryetare? Ajo absolutisht, sa po u dha në komunikimi, ne dolem mrapa perdes edhe e zgjata dorën, është me lëdhja gjallë, urime me lëdhja dhe është ti e kryetare, unë jam nën kryetare. Në më thonë nga votat, jemi dytë edhe kështu po më të gënë, po me lëdhja është gjallë, është një personalitet i jashtëzakonshëm, me një kontribus e pa dyshim nga më të mirat, tha në asnjë mënyrë, tha, ja, tha, unë tha, jam nën kryetare dhe sfindrojmë, tha, funksionet, kurse si, në më thonë. Edhe vazhdojmë, e përmenda këte, sepse kishte shumë rëndësi që tjetë një mirë kuptim i plohet, më thonë, i meritave të qytetarëve. Te LDK-ja, më thonë, sektoret e caktume, kanë bërë analizat e veta, edhe gjdo sektori ka pasën ekipin e vetë, për shembull i arsimit i ka pasë drejtorit e shkollave, krejt, i ka pasë profesorit e mirë, arsimtorit matë mirë, i ka zgjedhë dhe ka bo këshila, ka bo për financim, për kujdesin e fëmijëve, për shkollimin, për pajisjen e nxënëse me libra, që ishte shumë problem i pasë, për udhëtimet caktuar, domethënë për gjetjen e objekteve, kanë qenë një mori punësh që i kanë bën. Për çështje sociale, po ashtu, ky qendri për kulturë, Sabit Hykolli, një piktor i ndjerë, sot një personalitet i jashtëzakonshëm, është marrë në atë kohë me veprimtaritë kulturore që kanë qenë me të vërtetë nivelin më të lartë mundshëm. A ekspozita, a koncerte, a shfaqje. Ne kemi marrë për shembull në atë kohë festivalin e teatrave amatore të Kosovës në kohën kur ishte e pabame. Në Lismir, në shkollën e Lismirit, është marrën 7 ditë festivali i teatrave amatore të Kosovës. Ishte habitshme. Skënder, duke dëgjuar çapo flet, nëse të flasim me gjuhën fiskale të sodit, ish shtrua pyetja me automatizëm.
Kret kjo aktivitet ka implikime financiare. Unë e për të thëmë ndryshë. Kjo kushton dhe do lek. Shkurt shqip për publikun. Ka kanë ardhë lekt për komunën e Fushkës. Po, do t'i përmend rastet kryesore, po e znam. Fatmir Zymberi, një person që tash ka është biznesmen në Kosovë, atëherë ka qenë në Norvegji. Norvegji ka qenë veprimtari i LDK-s. Në ditët e para, në ditët e para kur ende si ishte shoqata Nana Tereze formuar, ai ja ka dërguar komunës së Kosovës degës tonë 10.000 marka. Për 50 familje nga 200 marka, po 10.000 marka në muaj, jo 10.000 marka dhe shko. I kemi marr ndihma e parë fuqishme jashtëzakonshme ka qenë Fatmir Zymberit, i cili 50 familje për komunën e Fushë-Kosovës ishte ndihmë e madhe, nuk ishte edhe në atë kohë 200 marka kanë qenë në kogjo pare. Dë, qendra Lidhës Demokratikët Kosovës filloj me bërë një depo me ushqime e të tjera. Komisioni për Solidaritet. Komisioni për Solidaritet. Zotë jam të gërvolla. Po ashtu, unë jam shumë mirë njës ati ekipi, sepse e dinin të e ditë Fushë Kosovën, ashtu dhe ma shumë se që e trajtonin ma mirë se që do duaj, sepse nësë kemi pas asë njëherësh, më thonë penges me marë, edhe pse nësë kemi pas që e shumë me marën, sepse gjëtë mbunime, për shambull nga Dega e Rahovecit, Feta Berisha, me ekipin e vetë në atë kojshë, të kryetarë atje, mori 4 fshatra të komunës Fushë Kosovës për të mbajtë që njëse pastaj, më vonë bilindodhi aksioni familja, ndimon familjen. Ishte burimi i dytë. Një burimi jashtë zakonëshem që duhet pa tjetër ta përmenë, sepse njerëzit mendojnë që kanë qenë, punët, kanë pas njerëz që kanë sakrifikuar shumë. Në Tiranë jam takuar me Syl Gërgurin, një biznismen i madh e asaj kohe, një njeri që kishte biznes, kishte para dhe është i Bellaçevsit madh, i bardit madh. Edhe takohen me ta dhe më thëtë, duke qenë kryetari i Degës Fushë Kosovës, dhe shiko, ti e kryetari jam, ma shumë se gjithë të tjerët, bile ishte edhe kryetari qeveris, Bojar Bukoshi në praninë tonë, ti të kom ma shumë kryetari se Bojarin, sepse ti të kom vendinjës. Edhe, në bisedës i për i të regova halin, sepse vërtet, në atë kohë, arsimin Fushë Kosovë ishte në hendikepum, sepse nuk ishim me rroga, njerëzit, shumica kuadrit ishte nga Prishtina, vëtimet e të tjerë. Edhe unë i thamë atë që, po bre, i kemi shumë keq me arsimin. Ha, thët, sa kushtan ajo parpune? Unë një logari aty për aty, po mendoj që mi jep një, për një mujt pakëtën, se ishte lufta për me marrë, për një mujt, thamë, bo, një vetëmi marka, mujt, shkojnë për rogë. Dhe të shenë ka shumë kjo punë, edhe mi jep 120.000 marka. 120.000 marka. Janë nga Tirana, janë në Fushë Kosovë, dhe Fushë Kosovë një vjetë i ka pasë rogat e sfiguruara nga Syl Gërguri, i ndjerës tash, një personalitet që t'i përkullemi në gjallet. Shumë interesante, së mund mëse theksoj edhe këte, kur nisin shkollimi dhe vetë financimi, ne bëm një kategorizim të qytetarëve, dhe me thonë pasurit, në shumë matë madhe, pas të shimë basë kategorive dhe disa i liruam krejtë. Do të atë nën që vinin atat liruarit të i dhënumë, thymë, se në ke, se në ke largu për listat dhe... Ligimit për me dhënë. Edhe në mujnë, dishka, edhe në mujnë pa. Më thonë, 100% në Fushë Kosovë, qytetarët kanë grumbullu mjetet për arsimin. Më thonë, këto kanë qenë ato burimet që ne ja dolem vonë. Dhe jo rasisht kjo levizje e dekadës para slirimit Kosovës, e udhequr prej Lidhës Demokratike të Kosovës dhe në kryet saj dietarit Ibrahim Rugova do tjetë objekt i trajtimeve, i zbërthimeve, i analizave të shumë shkencëtarve edhe në të ardhmen në rruzull të Kosovës, sepse është unike. Skenë, koha e poetë shpejt e po du me përfshi disa tema se më të pas të një studio në një emision me të vërtet anëmiku kryesor është koha. Ti në janar të vitit 1993 me bekim të Ibrahim Rugovës shkon dhe angazhohesh në zyrën ku në aso kohë ishte Mehmet Kraja dhe bashkangjitesh me Mehmet Krajën. Dy muaj mas në mars të vitit 1993 ne me prezidentin Rugova nga një vizitë shumë e madhe, kur theme e madhe e frytshme me shumë takime në Evropë dhe në Ameriku, kthyem në Romë dhe nga Roma fluturum drejt në Tiranë. Në Tiranë ishte ideja e organizimit një konference për shtyp, ku në atë konference për shtyp ishin përveç gazetarëve, përfaqësuesve të zyrës, aty ndodhet edhe kryekomandanti
ose si që po i thujnë komandanti legendar Adem Jashari. Të dytë, na jem eksponent në atë fotografi dhe për publiku në nderuam në herë për gjithmonë që ta mbyllim që tem rrëth kësaj fotografie. Cila është historia e asaj ngjarjes, trajektoria e hapave të Adem Jasharit deri para kokës të Ibrahim Rugovës. Me shkuarën tim në Tiranë, me thonë, 3 ditë mas që kam rrinë Tiranë, Mehmet Kraja ka qenë përfaqësuesi i zyrës, ka ardhë në zyrën e Kosovës Adem Jashari, në atë kohë një personalitet, më thonë, një panjohur, si çdo qytetar tjetër i Kosovës, po me një pamje të veçantë, siç ka qenë, më thonë, që njohim edhe tash. Edhe disa nga ditët, më thonë, jo naj kafe, naj, më thonë, krejt në rregull. 3 ose 4 ditë para se me ardhë ju më kthy në Tiranë, ai erdhi në zyrën e përfaqësuesi të Kosovës për të kërkuar që të vaj ta pres komandantin. Ta masuari ta shkërcërojte. Asnjëherë ndryshe nuk e ka quajt. Është e çuditshme që Adem Jasharin në kohën kur për ne, për mu, që isha dhurusi, që isha bashkëpunëtori, jo afër të ti, po emri komandanti më ishte pak abstrakt. Në më thonë, nuk ishte shumë i pranushëm edhe për mu. Pse? A e ka quajt vetëm komandanti, Ibrahim Rugovën. Unë e kam thonë edhe në media dhe jo që kam thonë, po me kretë shvirtin e dëshmoj, unë, pikë. Në me thonë, kërkoj që të takohet me Mehmet Kraja, normalisht, ishte ende, nuk e kishte kriju agendën e shkuar, në me thonë, pak e ka përcej. Nesër me nërdi prapë, mas nesër me prapë që du me shku. Një ditën, kur, një ditë para se me ardhen, në me thonë, ju, Mehmet Kraja, edhe mu se aso nuk e di atë dhëtë vinë atë konferencë. Në kësha punuar për me gazetarët e me tjerë, po, atë dhëtë jemi pranishëm, sepse ishin punë zyrtare këto. Edhe më thëtë mu, shiko, thëtë, merë një eki bone edhe Ademin në të vjenë. Po, po, edhe me thonë unë, Sebadin Krasniqi, dhe Mjasharin, erdhëm deri në konferencë, deri të aty ku muaj konferencë, ka ardhen, me thonë, me plot kuptimin e fjales që të takoj komandantin. Aty, që është e vërteta, detalit tjera, mu nuk e di, nuk se, po, më kujtohet vetëm një detal që ai ka qenë, kur kemi nisë murën ditë me gjithë vendit, me thonë, ai ka qenë ma largë nesh dhe ti ke qenë ai, që ki bon shenjë, se kom parasysh edhe tash kur po bisedoj, që ai ka ardhë pasaj se ti ke qenë afër Mehmet Kraja, afër teje, edhe ka një mes teje dhe Mehmet Krajës, ti me kërkesën tënde. Kjo është e vërteta, pastaj mas asaj, në më thonë, edhe ti, se ti e fundja njeri i protokollit, na jemi shërptorit ati protokollit, e di edhe sot me mbajmen, kur ka ardhën edhe në vilën, për të takuar Ibrahim Rugovën, me thonë që aty e të tje pastaj është takon ty, e di që, me thonë, a i takim ka ndodhë, jam dëshmitare dhe ati takimi. Unë e vetëm kisha me thonë që kjo nuk ka qenë hera e parë që ka ardhë Ademi në aeroport, por është hera e parë që është mbajt një konferencë ku që krepë e fotografi. Dhe fotografia që krepë me një aparatimin, sepse e kom pas me datë dhe ja kom dhonë një punëtorit gardës dhe ai e ka bo këtë fotografi. Dhe Ademi edhe herave tjera ka ardhë kur ka zbrit Rugova prej aeroplanit, ka qenë me gardën bashkë dhe na ka shoqëru deri në vilë dhe ka ndajtë, sepse relata ime si mik dhe njohur nga shkolla e mesme ka bo të vetën. Dhe për posë në Tiranë, Ademi na ka prit disa orë edhe në Cyri. Dhe këte e vërtetojnë edhe njerës tjerë. Këte po e thëmë për shkak publikut ashtu që të starot njerë e përgjithmonë. Nëse më lejon, në më thonë, prapë e këthejnë asaj, nimi fjallës, një fotografi. Na po flasim për fotografin e cila nuk guxon mu kontestu nga askush. Skender me lejën tonë dhe këshim po edhe një material të shkurt ekskluziv me 5 maj 1991 mbat kuvendi i parë zgjedhor ku zgjedhët Ibrahim Rugova kryetari i LDK-s. Dhe në atë kuvend ti si përfaqësuesi i degës në fushë Kosovë caktohesh edhe në një komision për numrim të votave. Le ta ndjekim këtë material ekskluziv për publikun. Thank you.
falim derit, e shpallim të hapur këtë kuvend të parë zgjedhor të lidhës demokratike, të ju kisha lutur që në fillim me një minut heshtit ju bëjmë dërim viktimave që ranë për demokraci, për pavarësi dhe për liri në Kosovë prej vitit 81 deri me 91 dhe një kosisht t'i përkujtojmë edhe viktimat që ranë në vitin 25 pastaj edhe viktimat e tjera për liri, për demokraci dhe për Kosovën në pavarë. Lëvdiu që. Lëvdiu. Zonja dhe zëfrin, misafir të nderuar delegat dhe misafir të tjerë. Për ju dhe që nga themelimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës vitin e 1989 pra në dhjetor, e deri me sot, është një periudhë që tregon ngritjen e kësaj partie politike, e cila u shndrua në një parti Vaçovike në Kosovë, rrët programit dhe rrët njerëzve të se cilës u bashkua pjesa me madhë popullit të Kosovës. E ta me bëjë që përtoj folje, se përtejt në ozhesh dhe një përnësizit. Kërse njësa për që të fjerë dhe përse prapë dhe bashkëta dhe të të gjëmënashin në nësi, për hirë se së kanë i mundë të përgjëmë dhe rëndin e vota. Pra po më shtetë, të temë ishte punë e përbërës. Kështë të kemi dëftu dhe në të punë, po më shtetë që bërë. Raporti Komisionit Zgjedhor nga Kuvendi i Parë Zgjedhor i 25 të mbajtur me 5 maj 1990 dhe një në Prishtinë. Komisionit Zgjedhori përbërë nga Ramadan Musliu, me Edi Bardhi dhe Skender Zogaj, pasi i morin kontrolin fletë votimet dhe bëri numrimin e votave, konstatoj se kanë votuar 275 delegat, prej fletë votimeve të vlerëshme ishin 274, ndërsa pa vlerëshme vetëm një. Pas numrimit të votave, nga fletë votimet e vlerëshme, komisioni konstatoj se për këshilin që ndrojt LDK-s, kanë fituar numrin e merituar të votave këta kandidatë. Tash nuk është rënditja këtë në regullë, po jemi marrë numrat që kanë e sepë. Ibrahim Rugova, 274 vota. Skender, ky ishte material unik edhe me të vërtet na zgjon nostalgji për atë kohë. Kuadrët komisioneve të shumta të LDK-s që ka pas, ka qenë edhe një komision për mbrojtje, vetë mbrojtje. Çka mund të na thuash për ato kohën atë sa ke qenë këtu, domethënë, çka ka qenë roli tynë? Kryetari Rugova e ka thënë se është një parobligimi me mbrojt pragun e shtëpisë. Në fakt, kjo ka qenë formula që ne në përndekë jemi përpjekur që të krijojmë do njerëz që vëzhgojnë ambientin me një farë forme, një farë kujdesi, më thonë. Në atë kohë, e vërtetë është se kemi ngajtë dhe mshefta që kemi kriju edhe lista të njerëzve që kanë pas prirje ushtarake, që kanë pas në një gradë ushtarake e të tjera, edhe është në qenë në ekipet caktuara në gjdo degë. Po ato kanë funksionuar dhe kanë qenë strukturat e para, realisht, që janë kanë menduar edhe për një segment më vonshëm në fakt prej tyne rrjedh pastaj edhe ushtrimet ushtarake në Tiranë. Shikues nderuar, duke falënderuar Skënder Zogajin, ne këtu po e përfundojmë emisionin Fakte dhe ju rikujtoj që emisionet i keni në Klan Kosova çdo të shtunë në orën 19 dhe në kanalin YouTube Fakte me Adnan Merovcin. Pini ujë Rugove e pifshit për shnet. Mirupafshim.
we have love and we love still all the people of goodwill. Fakte me Adnan Merovcin, përkrahet nga Uj Rugove dhe Medika.